Miq të Publial, përshëndetje. Jemi këtu për t'ju njohur me shenjat e më ziliqare të zodiakut, për ta zbuluar. Qëndroni me ne në këtë video. Luani. Në vend të parë Luani, sepse ndoshta është më tërheqësi dhe i apasionuari të shenjave zodiakut, ai do të gjitha gjërat materiale për vete. Ai e kupton se gjërat nuk mund të shkojnë gjithmonë ashtu sikur se duhet, kështu që kanë zili për jetën e të tjerëve. Virgjëresha. Virgjëresha është xheloze nëse dikush ka diçka më mirë se ai. Virgjëresha është shumë kritike për veten, kështu që do të torturohet derisa të bëhet më i mirë në një fushë të caktuar. Dashi. Për dashin është e theksuar fakti i apasionimit të zodiakut dhe tepër një bote kapriçoze, gjë e cila e bën pothuajse gjithmonë ziliqar. Kur dashi është xheloze, ai bëhet i irritueshëm dhe vazhdon të flasë për emocionet e tij. Demi. Përkundër faktit se Demi është xheloz, jo gjithmonë i sigurt për veten e tij, në fakt ai zakonisht nuk ka zili në të. Demi është i durueshëm, i kuptueshëm dhe e di të tregojë emocionet e tij, por nëse Demi është xheloz, atëherë është diçka me të vërtetë është e madhe. Në vendin tjetër, i pozicionuar në këtë listë është Ujori. Ujori nuk dije se ka zili, sikurse është pjesa tjetër e shenjave, ai zgjidh problemet, por nëse shikon zilia, ai përpiqet të diskutojë për arsyen për të cilën ai është i thirrur për ta eliminuar atë. Momenti për binjakët. Binjakët nuk kanë zili të nderuar miq, por kanë një arsye të thjesht. Atyre nuk u intereson. Për këtë arsye, binjakët janë një ndër njerëzit më të mirë. Ata kanë një nivel të përcaktuar për çdo gjë të kuptuarit, si dhe si rregull, një qëndrim të lumtur për jetën. I intereson vetëm shëndetje. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë do të shihemi përsëri me materiale akoma dhe më interesante. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe.